Paša, me tri ditë një majë një sfushatë në Zorkari Shrama, do të kesë gjithë dhe tha dhe sotë e ripërsëriti. Jeni të vendosur të apelonin? Mendoj që mesazhet që kemi dhënë sot në rastin e një ngjarje kaq të rëndësishme janë shumë aktuale. Për të ndaluar një tjetër tirani të klimit, ja vend çdo sakrificë, çdo çmim. Unë, Partia Demokratike dhe opozita dhe gjithë shqiptarët e bashkuar do të jemi më të vendosur se kur për të ndaluar një tjetër tirani, një tjetër monizëm, por pse radhë të veshur me krim, korrupsion dhe oligarki babsitse që ka shkatruar vendin dhe ka mbyllur dyert e Europës. Kjo është një betejë për jetë a vdekje dhe fundi kësaj betejë është tashmë përcaktuar. Do të jetë fundi i atyre që duan të rikthehen tiranin dhe fitoria e gjithë shqiptarëve, gjithë popullit të bashkuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju do të ndani. Faleminderit.